Përshëndetje të gjithëve. Receta e ditës së sotme do jetë një pispili me speca dhe spinaq. Receta është e thjeshtë dhe për 10 minuta ne e përgatisim. Fillojmë nga puna. Në fillim të përgatitjes do presim një qep mesatare. Mundohemi ta grim sa më i më të mundemi, mund ta grim edhe në grirës elektrik. Presim dhe pjesën tjetër. Qepa tashmë është gati, do t'a vendosim në një tikan të thellë, duke i shtuar 50 ml vaj ulliri dhe pak krip. Dhe me njerë do t'a vendosim në zjarë. Ndërko që qepa do skuqet, ne do meremi me prerjen në 7-8 specave. Unë të përdor një speca me ngjyra të ndryshëm. Unë sot kisha vetëm një të kuq dhe disa jeshil. I presim specat në kubik të vegjel, i kam pastruar më parë nga pjesa fundore edhe nga farat. Këtë prerje do t'i bëjmë të gjitha specave. Qepa tashmë është zbutur, është momenti për të shtuar specat. I shtojmë pak krip, i grim piper të zi, dhe i bëjmë një përzierje. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'i lëm për gati 5-6 minuta sa specat edhe të zbuten, por të marin edhe një skuqe. Do t'i shtoj 2-3 duar spinaq, është spinaq i ngrirë. E kam ruajtur në frigorifer dhe kam gati. Spinaqi lëshon dhe pak lëngje kur është i ngrirë. Do shtojmë 5 gota me ujë. Gotat janë 200 ml-she. Nëse do i masni me mililitër, do shtonim 1 litër me ujë. E rregullojmë gjithë masën me krip, do t'i vendosim kapakun dhe do t'a lëmë deri në momentin sa të filloj të vloj. Përgatisim tavën, mund t'a vendosni fare mirë nëse e doni pispilin të ollë, në tavën e furrës, në tavë të madhe. Sot përgatisim në këtë tavën e qelshit. Filloj të vloj, e largojmë tikanin nga zjarri. Dhe fillojmë të shtojmë miellin. Kemi 2 gota me miell, miell mistri sigurisht. I shtojmë pak sot buke dhe i bëjmë përzierje. Në njërë soda e shkumëzon të gjithë masën. Mielli mistrit me njërë trashet sepse gjithë rrecira është e nxehtë. Do t'i shtojmë dhe gjysëm gote me miell të zakonshëm, miell gruri. Vazhdojmë ta përzim, ja bëjmë përzierjen me një lugë. Sepse është trashur dhe teli nuk përzien më. Edhe në këtë moment aroma e pispilis duket e mrekullueshme. E vendosim në tavë. Si e thash edhe më parë, mund t'a vendosni edhe në tavë më të madhe, të bëhet pispilia e hollë. Si përishtojmë pak vaj ulliri, unë do t'i jap disa format, por në këtë trashësi që ka pispilia është pak sa e vështirë të ruajmë format. Do t'a pjekim për 40 minuta në 200 gradë. Kjo është gjendja përfundimtare e pispilis, ka vënë ato koren krokante të kuqe, aroma vjen e mirë. Tani është e nxehtë, kur ftohet plotësisht, forma e saj del edhe më mirë. Megjithatë, unë po shkëpus një pjesë. Duket perfekte. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Ju falenderoj që më ndiqni.